Kryeministri Rama deklaron se buxheti 2023 mbron qytetarët nga kriza e luftës, por Berisha akuzon se qeveria synon të shtojë korrupsion. Buxheti i vitit 2023 llogaritet në 5.8 miliardë euro, opozita flet për 130 milionë euro nga taksa të shtesë, qeveria premton mbrojtjen e të varfërve. Gjykata e posaçme e apelit rikthe në Burg Alqi Blako, ish deputeti socialist që ndroi 34 ditë në liri pas ndryshimit të masës së sigurisë. Hetuesi shqiptar dhe ata spanjoll nuk arritën të arrestojnë organizatorët e mashtrimit me bursat online, bllokohen vetëm kompjuterat. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ në televizionin kombëtar Vision Plus. Buxheti i vitit të ardhshëm, sipas kryeministrit, do të mbrojë qytetarët nga kriza ekonomike e shkaktuar nga lufta. Edi Rama tha se është dyfish i buxhetit të vitit 2013 të qeverisjes së demokratëve. Por paraardhësi i tij, Sali Berisha, tha se çdo gjë është në funksion të vjedhjes së shqiptarëve. Kryeministri Edi Rama mbrojti para deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë buxhetin për vitin e ardhshëm, duke shpjeguar se ai është i lidhur me agresionin rus mbi Ukrainën. E si qëllim kryesor ka të ndihmoj vëndin për të përballuar çmimin e rritur të energjisë elektrike dhe inflacionin e lartë. Buxheti është i gjithë i lidhur me luftën që ju e mohoni. Në këtë buxhet, gjysmë milion dollar do të jenë në funksion të mbrojtjes së qytetarëve nga inflacioni dhe për të mbajtur të pandryshuar çmimin e energjisë elektrike. Që ne do ta mbrojmë me çdo çmim çmimin e energjisë elektrike për familjet dhe për bizneset. Sipas kryeministrit Edi Rama, buxheti për vitin e ardhshëm është dyfishi i buxhetit vitit 2013, që shënon vitin e fundit të qeverisjes së demokratëve. Por kreu i PD-s Sali Berisha akuzoi qeverinë se në këtë buxhet, ashtu si në çdo buxhet të këtyre 9 viteve sipas tij, ka vetëm një element që bie në sy dhe ai është korrupsioni. Buxheti e ul borxhin, cili është 68.8 sot dhe parashikohet shkojnë në 67.5. Pasi kanë marrë 9 vite me radhë mbi 500 miliard lek çdo vit borx dhe kanë rritur borxhin nga 62.4% në 107%, këta vjedhës nuk janë në gjendje të nxjerrin asgjë substanciale në 9 vite përveç pasurimit të tyre. Majorancat e opozita u përplasën në parlament edhe për marrëveshjen për ndërtimin e portit të Durrësit, e cila do shqyrtohet me procedurë të përshpejtuar. Sulmoni si llazore të marra të mbetura rrugëve në përlagje që kanë humbur shpinë nga një kampir tër natën, investitorët që me zi i sjellim në Shqipëri, me zi. Dubai i Edi Ramës në Durrës është mega afera me madhe sot në Europë. I një njeriu që i shkatron vendit të tij për të mbushur xhepat dhe për interesa strategjike të Aleksandër Vučić, portin miravjeçar. Diskutimet në parlament për buxhetin e paketën fiskale u shoqëruan me akuza mes kryeministrit Rama e kreut PD-s Berisha për lidhje me Moskën apo Beogradin. Ju jeni bedel, ju nuk keni ide se çfarë thoni. Po unë flas për ata të cilët i morën parat ruse, ngritën çadrën, vafën, ku ju si dele shkonit për ditë, mblidheshit atje edhe blegrinit për të rrëzuar qeverinë e vendit tuaj, sepse ju jeni të shitur. Flamuri ty është flamuri Serbis, flamuri vjedhjes, atë dheu i ti është Beogradi. Ju jeni qatë pa fytyrë, ju jeni qatë pa fe, ju jeni qatë pa dhe, ju jeni qatë pa din, e ju jeni qatë pa iman. Ja, këta jeni ju. Dakor? Kryetari Partisë Demokratike, Sali Berisha, vazhdoi replikën në distancë me kryeministrin Edi Rama dhe jashtë sallës së parlamentit, duke paralajmëruar se protesta 12 nëntor do t'i japë përgjigje qeverisë për të gjitha aferat korruptive. Opozita e kundërshtoi projekt buxhetin e vitit tjetër që llogaritet të jetë 5.8 miliardë euro. Partia Demokratike vëren se 130 milionë euro do të merren vetëm nga taksa shtesë që vjen në kulmin e krizës, por qeveria mbrojti draftin duke sqaruar se ai ka në fokus shtresat në nevojë.
Vitin që vjen, buxheti i shtetit kap shifrën e 5.8 miliard eurove, por për opozitën, kjo shifër e lartë është dëshmi e rritjes së taksave. Jorida Tabaku kritikoi shifrat e draftit ekonomik dhe paketën fiskale, që sipas saj për herë të parë në kohë krize parashikohen 130 milion euro taksa dhe tatime shtesë për qytetarin. Edhe për këto vit historia e trisht mbetet e njëjtë. Taksat do të rriten me 130 milion euro. Po aq sa është vlera që shkon për koncesionet e PPP-t, 120 milion euro në 2023-shin. E njëjta filozofi edhe sot pas 10 viteve në pushtet, ai i faljes së porteve, të aeroporteve, të fshatrave turistik. Ne nëpërmjet buxhetit të vitit 2023 kemi një rritje të konsiderueshme të shpenzimeve për gjithë efektet sociale që ka sjell kriza. Janë rreth 50 miliard lek, të cilat janë të alokuara në buxhet vetëm për mbështetjen sociale. Ajo që thuhet që janë rritur taksat dhe taksat nuk shkojnë për mbështetje sociale, nuk është e vërtet. Për qeverin, objektivat për vitin e ardhshëm janë të qartë, garantimi me furnizim dhe mosëritje e çmimit të energjisë elektrike, si dhe mbështetje direkte për qytetarët më në nevoj. Ky buxhet ka vetëm një dhe një emërues të përbashkët, këmbgulje deri në kokëforci, deri në arrogancë, që projektet korruptive të PPP-ve do të vazhdojnë të paguen edhe kur inflacioni shkon 8.3%. Nëpërmjet këtij buxheti do të garantojmë rritjen ekonomike e cila do të vijojë me investimet e rëndësishme, qoftë në infrastrukturë, qoftë në ato sektorët ekonomisë që sjellin rritje. Ne do të mbështesim mbi 1.2 milion qytetarë, mbi 1.2 milion familje. Dhe masat, si që prezentoi kryeministri, i drejtojnë qoftë kategorisë e pensioneve, qoftë familjarëve në ndihmë ekonomike apo në individëve në nevojë. Vitin që vjen, qeveria ka parashikuar edhe skenar alternativ në rast të mos realizimit të planit buxhetor, ku një prej tyre është edhe dalja në tregje për emetimin e një tjetër eurobondi. Gjykata e posaçme apelit e ktheu në burgish deputetin socialist Alçi Blako. Truvi gjykues rrëzoi vendimin e shkallës së parë që kishte lënë Blako në arrest shtëpie për arsye familjare. Verdikti erdhi ditën e sotme pas ankimimit të bërë nga SPAK. 34 ditë ka zgjatur liria e ish deputetit socialist Alçi Blako. Gjykata e posaçme e apelit riktheu atë në qeli pas ankimimit të bërë nga prokuroria e posaçme. Ky verdikt u dha nga gjyqtarja e apelit të posaçëm Iliriana Oldashi, ndërsa vendimi që Blako ta priste dënimin e tij në shtëpi u dha nga Irena Gjoka më 6 tetor. Aso kohë, gjyqtarja Gjoka e bazoi vendimarrjen në arsye familjare të paraqitura nga ish deputeti përmes mbrojtësit të tij ligjor. I menjëhershëm ishte reagimi i SPAK pasi për prokurorinë speciale, vendimi për ndryshimin e masës së sigurimit ishte i pajustifikuar në kushtet që Blako ndodhet. Ndërkohë, këtë të premte do të vendoset gjithashtu fati i ish ministrit të mjedisit Lefter Koka, i bashkëpandehur me Blakon për inceneratorin e Fierit. Gjykata do të vendos nëse Lefter Koka do të lihet sërish në qeli apo do të pres gjykimin e tij në shtëpi. Koka ka bërë disa kërkesa për ndryshimin e masës së sigurimit për shkak të problemeve shëndetësore me zemrën, por për inceneratorin e Elbasanit zëvendësimi nuk është pranuar. Ish deputeti i Partisë Socialiste Alçi Blako u arrestua më 1 prill të këtij viti pas akuzave për përfshirje në aferën e inceneratorit të Fierit, moment kur ai mbante detyrën e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit. Ai hetohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion. Sipas organit të akuzës, ish deputeti në bashkëpunim me ish ministrin e mjedisit Lefter Koka dhe kryetarin e komisionit të shpronësimit Pëllum Babeshi, kanë ndryshuar kategorinë e pronës nga tokar në tok trual. E ky shpronësim i ka shkaktuar shtetit shqiptar një dëm prej 16 milionësh lek, ndërsa Blako dyshohet se ka përfituar në mënyrë antiligjore 14 milion lek. Aksioni i përbashkët shqiptaro-spanjoll për mashtrimin me bursat online nuk e realizoi qëllimin. Pas kontrolleve në disa pika call center në Elbasan dhe Vlorë, pronarët nuk u gjetën, ndërsa punojësit e shoqëruar u lanë të lirë. Pas kontrolleve në disa call center në Vlorë dhe Elbasan, policia ka liruar të gjithë personat e shoqëruar. Burime pranë grupit hetimor thanë se janë sekuestruar kompjuterat si edhe databazat, por ende nuk është arrestuar asnjë person. Hetuesit spanjoll në bashkëpunim me SPAK po analizojnë të gjitha provat me qëllim zbulimin e skemave të mashtrimit online. Ndërkohë, pronarët dyshohet se janë larguar jashtë vendit.
Burime konfirmojnë se call centerat e kontrolluar në Vlorë dhe në Elbasan mendohet të kenë lidhje me njëri tjetrin pasi operonin në të njëjtën linjë në bursën Forex. Ky ishte njëri nga call centerat që u kontrolluan nga policia në qytetin bregdetar të Vlorës. Biznesi është ende i mbyllur, ndërsa godina është marrë nën ruajtje nga policia e cila po merret me kontrollin e serverave të kompjuterave. Aksioni u zhvillua nga policia shqiptare dhe ajo spanjolle pas denoncimeve të bëra nga një numër i madh qytetarësh spanjoll të cilët kishin rënë pre e mashtrimeve. Dy persona u arrestuan nga policia pasi grabitën me armë një banesë në një fshat të Krujës. Në pranga përfundoi Kastriot Guri, 42 vjeç, si dhe nipi i tij, Joni Guri, 22 vjeç, të dy nga Laçi. Ata u kapën pak minuta pasi kryen grabitjen. Gjatë arrestimit policia u gjeti dy ajdutëve, një pushkë gjysmë automatike, municione luftarake, si dhe sende të tjera që kishin vjedhur. Kastriot Guri dhe nipi i tij dyshohet se janë autorë edhe të disa grabitjeve të tjera me armë në zonën e Krujës. Studentët paralajmëruan sot protesta pasi kërkesa për mbështetje financiare nuk u pranua nga Ministri i Arsimit. Të rinjt i bën në thirrje edhe pedagogëve që të bashkohen me të njëjtin kaos për të fuqizuar rezistencën deri sa qeveria të tërhiqet. Ministria e Arsimit ka refuzuar kërkesën e studentëve për t'i mbështetur me 100 euro në muaj për të përballuar jetesën. Pasi njohën me përgjigje negative, ata u shprehën se do t'i rikthehen protestave. Në fakt, këtë gjë duhet ta diskutojmë edhe me studentët, do nisim pyetësor, peticione të tjera, dhe nëse studentët dëshirojnë që të protestojmë, ne do dalim siç kena dalë gjithmonë para ministrisë të arsimit ose edhe para kryeministrisë. Për fatkeqësisht, kjo qeveri dhe kjo ministri që jena që është mrapa nesh, kërkon që e vetmja gjë rinia duhet të iki dhe s'duhet jetojnë në Shqipëri, sepse nuk po i mbështesin paktën me një shumë monetare që është 100 euro. Studentët thanë se mbështesin protestën e pedagogëve, të cilëve u kanë propozuar të dalin në një kaos të përbashkët, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Se ne kemi propozuar edhe pedagogëve të dalin në një kaos të përbashkët për të protestuar para kryeministrisë dhe në fakt jo. Fatkeqësisht jo, sepse nëse do kishte një përgjigje pozitive, sigurisht ne do ishim para kryeministrisë. Në muajin shtator, studentët dorëzuan në kryeministri dhe Ministrinë e Arsimit një peticion me më shumë se 6000 firma, ku kërkonin mbështetje financiare me argumentin se nuk mund të përballonin dot jetesën për shkak të rritjes së kostove nga kriza. Një automjet luksos tip Benz u përfshi nga flakët në orët e parë të mëngjesit të kësaj të mërkurë në Lezhë. Ngjarja ndodhi në lagjen e spitalit ku mjeti ishte parkuar. Si pasoj, makina u doq pjesërisht, ndërsa nga flakët u dëmtua edhe një mjet tjetër që ishte aty pranë. Zjarvënia dyshohet e qëllimshme. Hetuesit të sekuestruan kamerat e sigurisë dhe i po kontrollojnë ato për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Tenori Gerald Murja vjen në sonte në mbrëmje me një koncert recital në Liceun Artistik. Bashkë me të do të ngjiten në skenë edhe emrat të tjerë të njohur të muzikës klasike. Për herë të parë, tenori Gerald Murja sjell sonte në mbrëmje në sallën Tonin Harapi në Liceun Artistik koncertin recital Wave Symphony. Projekti i cili shënon një hap të rëndësishëm për zhvillimin e muzikës profesionale shqiptare, ka si qëllim gjallimin e jetës muzikore në kryeqytet. Ndonë se prej kohësh tenori është pjesë e skenave të ndryshme, ky koncert për të është një rëndësie të veçantë. Ky recital u bë disa kohë që ka filluar përgatitjet, mund të them mbi 2 muaj. Është një grup mjaft i madh instrumentistësh, këngëtarë të ftuar, është një fabrikë e madhe cilët po punojnë me njëri tjetrin dhe shpresojmë të japim një produkt sa më të mirë. Ky koncert është një risk i madh për mua duke qenë se po bëj një bashkim të muzikës klasike dhe asaj të lehtë, edhe shpresoj të jetë një fillim i mbar, një augur i mbar, edhe pse jo ta kthejmë në traditë këtë lloj koncert. Por cilët janë emrat e mëdhenj të muzikës që do të interpretojnë krah artistit Murja? Mund të përmend disa emra, do jetë Imalli Kastriotusha, tenori mirë njohur, do jetë këngëtarja famshme Soni Malaj, do jetë Tiri Gjoci, do jetë sopranoja e teatrit operës dhe baletit Renisa Laçka. Një moment të jetë i veçantë është ndarja e skenës me artistin Kastriotusha, i cili ka qenë edhe profesori i tij. Ndihem shumë mirë sepse Gerald është një zë i bukur,
një zë që shpresojmë që ta shohim në skenën e teatrit të operës aty ku është, por i ka ngjarë profesorit vet, sepse lëviz me zhanret, edhe nga kanconeta, tek serenatat, tek musical, është djali serios, unë jam shumë i kënaqur që sidomos do të jem prezent në recitalin e tij të parë. Koncerti Wave Symphony, që media partner ka televizionin kombëtar Vision Plus, do të mbahet në orën 19 në liceun artistik. Ndeshja e parë e Ligës Unike në basketbol mes Tiranës dhe Prishtinës është fituar nga vajzat Bardh dhe Blu. Ndeshja u zhvillua e fortë nga të dy ekipet, por në fund kryeqytetasi treguan e përsi. Tirana në basketbollin e vajzave ka nisur me fitore Ligën Unike përballë Prishtinës. Në ndeshjen e parë të këtij edicioni të ri, Bardh dhe Blu triumfuan me rezultatin 93-88. Çereku i parë dhe i dytë ishin të baraspëshuara, ku asnjëra nga skuadrat nuk arriti të shkëputej në rezultat, ndërsa në pushim ato shkuan me rezultatin 47-48. Edhe pjesa e tretë ishte e njëjtë, ndërkohë që vetëm në fund kryeqytetaset e Tiranës shënuan 4 pikë rallazi, duke bërë që shifrat të shkonin në 93-88. Prishtina seti nuk ran dakord me rezultatin, pasi në përfundim vajzat pretenduan për një faul, por gjyqtari nuk ishte dakord. Pas kësaj fitore, basketbolistja Dajana Baraj, e cila u cilësua si një nga më dominueset në lojë, me 23 piku tregu entuziaste për suksesin e nisjes së ligës. Për ne ishte shumë emocionuese, pasi është një ligë që na bashkon në dy kombe që mezi kishim pritur. Është era dytë që bëhet edhe këtë herë e nisëm me debutuam me fitore dhe për këtë jemi shumë të lumtur. Dhe synojmë çdo ndeshje ta fitojmë me këtë grup shqiptarë që kemi, sepse frima realisht është shumë e mirë. Trajnerja Mirza Ali Bega i përgëzoi vajzat për lojën e mirë që bën përballë një kundërshtari të fortë si Prishtina. Por ne ka qenë shumë e vështirë, më thënë realitetin, sepse ekipi i Tiranës është me lojtare vendase, duke parë që gjithë ekipet e tjera që ne parim pjesë e Liga Unike janë me lojtare të huaja. Besojmë tek grupi, besojmë tek gocat, beson klubi tek neve dhe gjithë kemi një besim që në fund të ditës neve kemi ardhur për me luajtur. Ishte shumë e vështirë sepse Prishtina është një ekip shumë i mirë, me lojtare cilësore, ato janë dhe lojtarët e ekipit kombëtar të Kosovës dhe ndeshja u lujt shumë e fort, ishte një ndeshje shumë e bukur nga të dyja anët, fitoi në fund dikush do të fitonte dhe fituam neve, pasi ishim më të saktë në momentet decisive të lojës. Edicioni i ri Ligës Unike ka për qëllim bashkimin e ekipeve nga Shqipëria dhe Kosova. Këtë sezon do të marrin pjesë 6 skuadra. 3 ekipe shqiptare janë Flamurtari, Tirana e Partizani, ndërsa 3 ekipet kosovare janë Bashkimi, Penza e Prishtina. Kujdesin për ballen sot me Katarin në ndeshje miqësore, trajneri italian Edi Rea ka vendosur të hedhë në fushë shumë lojtarë të rinj të grumbulluar nga Superliga. Kombëtarja shqiptare do të zhvilloj sot ndeshjen miqësore përball Katarit në Spanjë. Ushqezit kanë zhvilluar seancën e fundit servitore, ku kanë marrë pjesë të gjithë lojtarët e grumbulluar. Ndërkohë, tekniku Rea ka provuar vendosje të ndryshme taktike në fushë, duke testuar të gjithë lojtarët e ftuar për këtë miqësore. Në një prononcim për mediat nga Spanja, lojtarët e kampionatit shqiptar konfirmuan atmosferën pozitive në ekip dhe grumbullimin e tyre në kombëtare. Jam shumë i lumtur për rikthimin, është grumbullimi i dytë që është bërë me lojtarë të kategorisë superiore. Atmosfera është shumë e mirë, ne për fat një njohim shumë njëri tjetrin dhe shpresoj që marrim një rezultat pozitiv. Do jetë një ndeshje që do na shërbejë gjithë secilit, do japim më të mirën besoj çdo kush dhe do shoh. Grumbullimin e ekipit parë diçka shumë e mirë për gjithë secilin lojtar që është në kampionatin shqiptar, që i vlen për më shumë për më tepër për karrierën e tij. Miqësora Katar Shqipëri do të luhet sot në orën 18:30. Kjo do të jetë miqësoria e dytë e kuqezimve që nuk do të transmetohet. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë me pafshin.